Ce diabo puti. Tom kshyra si te po veti na? Po Samet, që tu e pak të e përshen... Ta kalzojnë prajnë, se do vishnë prajnë të? Ja vlejnë me këshyrë një femën së kurte. Opa... Ma shë femëna? Së kurte, së kurte, së kurte, së kurte, së kurte, së kurte, Hajde. Edhe? Pa, ja. Pa, ja. Ja. Ti si thot, da t'me gjejmë femëna t'ju si janë. Ja, se është të vërtet. Si tha? Si kiqja. Po, amim. Po me kiqen ke pas lidhje, ha? Edhe mu vë frisje mija. Pej se vazhdo aventurën me në të dy nëse. Kjo, pat një pelqe mija është bërë, ku të shëpata e mija? Kiqen kam qenj vjeti i lidhje. Shëpata e mija me i? Vëllurë e në pat. Vëllurë e dhe arbiu. Vëllurë e dhe arbiu. Kanë e ko pelqe? Ka po vejsin. Po hezë më shkore. Vëllurë e arbiu në farë? Që po me juve. Po që është arbiu në. Kjo e me posë si qika to. Po t'kan lotë trunte ja. Kuj ka për edhe për nesën. 2 vjeta 3 mas meje. Po edhe. Onshtë. A jenë në pikë. E qysh si qikë. O ty, kjo ka pas për Rinesën. Me u martu me Rinesën, tha të bëj binyak, tha. Rinesa 7-10 vjeç, 7-10 vjeç. Asë njëherë, më s'fort pali dhe se i këmë thonë. Që kanë dhënë nëse dy binet, që kur nga dy që jim binet, a gjënë binet. Juvi. Që këmë thonë martu. Juvi është kemi. Juvi është shumë që kemi. Po? Na? Juvi. Po kanë s'fort. Flet me atët i merë? Së kam asyë. Ju vetë përshëndet. Me që fletë përshëndet me këto të një ju? Unë veç me Ludina. Ludina, o aqa, një personin një. A të rridunën që kam shu që është... A ti ku erdi këtë mund, a ti feministe, kur doli jashtë që e mëjë e manë stafë. Të dyja fu? Jo, atë meninës, me Ludonës. Të dyja vë atyjo, për gjithës e Ludonën. Shumë dryshë o sotë, ka kërku gëzimi se t'je me e në fe. A mo, për veti kam shumë respekt. Gjeri Dona në kose mija e përzodin. Gjeri Dona në rush. Përzodin për qërë. Gjeri Dona në të përshëndesin. Ama ja ja. Salari e mirë. Mu juve së kalon për shtypjet mirë para. Se menon që së kalon për shtypjet mirë. Ajde dim, pëse jo të theme vërte. Ku erdi këtu tha Elizabeta, duhet me respektu dhe se ka marrë të shumë tha. Pa që ku erdi, erdi me më provokur. Kosh, kosh, kosh. Amam, fillim dhe ti e ko pak për agjiku. Se ta shmja njësë Po kështë të më përgjësi këtë në loj, je ka shumë për agjykuse, po me kalimin e kuës je vedisu. Pa. Që është të mene janë. Nështë a janë që atë këndrë... A, kuptoj, me atë që mendimi që ka pas jashtë, e kuptoj. A di pëse më mërzita më shumë, se në thamë këtu duhet me respektu këtu, edhe okej, e pashe e kisha e shumë ka firë. Ka që jemë provokoj për pjesën e barit, okej, s'ka problem. Edhe pas taj përqafova kur iko e kështu, pas 2 ditë është pru mu roman, mua jo, ti tha krenosh vetë me gjësie, e kështu është, ne i ka shko drathemi, sa mos ty vetja më qepë, më ty vetja qepë, më gësë ty ty, si po u përdritë, mua aty, oj zemër, dhe isha me tha, më mu përdritë, mu këtu, se këtu e që shpitimi, më këtë do menë që unë jam, së përdritë është do të jemë në që mu roman, pas taj thash hajt mirë pafshim. Qërë mu, trajina dhe final. Se ja kësima e sa përgjigje po hajtë. Këndimet e ndryshme. E së përqen këtë ti pashtot. Qa keme ma thonë, ma thuja të moment që ja të shpi. Ju kur deli ashtë. Da nëse ti roni. E të kam, ja ronë të kam. Ga shkodra. E ja ronë, ja ronë. Far, e thonë një shpenje ta ga shkodra. Me jemi nga dibra, thuj. Përshëndesin. Ajo, këtu sa ka në durës. Ti e Andrea.